Kjo ishte pritja entuziaste që I bën kandidatit Partisë Socialiste për Bashkinë Malsi e Madhe Tonin Marina I banorët në fshatin Grill, ku sipas tyre ajo është mbështetja që meriton të ketë kryetari I arshëm I Bashkisë Malsi e Madhe. Kjo mbështetje e gjithanshme për mua po analizoj me vete, I bizdoll më shumë, tregon që kandidatura e Toninit ka shtë goditur, dhe tregon vetë mbështetja, pa dallim, kjo është gjëja më e mirë. Sepse nesër të një marina është kryetari I bashkisë Malsisë Madhe, se është as I PSS, as I PDS. Më pas, kryetari I partisë populore Kristian Demokratët Malsisë Madhe, Nikol Butina ju shpre. Duhet të thëmë falminderës kryeministri që në apru një figur t'il për kandidat Malsisë Madhe. Kërkoj nga gjithë komunë e Krumirës t'i bashkojnë votat si të majtë, si të djatë dhe të venosin Toninin kryetar bashkije. Realisht... Unë pas edhe nga një pikpamje tjetër, sepse realisht unë jetojnë Tiranë afër Toninin. Dhe gjithë sa jemi malëcorë në Tiranë, në pozicionin ku ka punu Tonini, nga ka po që t'gjena vërtet malëcorë duke nga allan dore. Atëherë letja jabi mundësin që gjithë dhe këtut nga bajnë Toninit një nga vërtet malëcorë. Sepse deri të tani, Dere tani, çdo lloj fondi që ka ardhur për Malsinë e Madhe është në prej të Via Vrasë dhe ka qenë shkodran. Le të japim rrugën dhe japim gjitha te Tonin Marina. Nga ana tjetër, kreu I LSI-së në këtë zonë dhe menaxheri I fushatës së Marinait u shprehen. Ne e themi se drejtimi I duhur për Bashkinë e Malsisë Madhe është kandidatura e Tonin Marinës. Tonin Marinai u shpreh se do të kryejë një ndërmarrje shumë serioze ku firmat nuk do të kenë mundësi të përfitojnë, por bashkia e Malsisë Madhe të thjedhë në ndërmarrje që do të jetë eficiente dhe në shërbim banorve. Por të kthehet një ndërmarrje në eficient totale kërshi banorve të Malsisë Madhe. Unë do jem në çdo moment I vëmendshëm ku përveç fondeve që do marrim nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, dhe fondet që do ketë bashkia të manaxhoj me kujdes dhe vëmendje që mos ketë asë një lloj abuzimit a përvetësimit, por shkollat thehen vërtet shkollat.